lajm po ka që mirë është është hapja në Tiranë e një dege, pra një dege, jo dege në kuptimin e një lënde, po e një dege ku studentët shqiptar do të jenë në Shqipëri dhe do të studiojnë në Universitetin Teknologjik të Stambollit, është një nga universitetet më të mira të botës. Sot ne kemi një marrëdhënie prej 5 apo 6 vjetësh me Universitetin Teknologjik të Stambollit për shkak të nxënësve më të mirë që i kemi dërguar atje. Janë zgjedhur çdo vit nxënësit më të mirë, ata me të gjitha vjeta. Ju është kërkuar nëse janë të interesuar të shkojnë atje dhe janë atje me bursa. Dhe faktikisht prej disa vitesh më të mirët atje janë shqiptarët. Vajzat e djemë të Shqipërisë dalin më të mirët. Por sa mund të çojmë ne atje? Ndërkohë që duke pasur universitetin këtu, do jetë një mundësi e jashtëzakonshme për shumë nxënës të mirë që pa shkuar jashtë shtetit dhe pa kërkuar ekstra financime të studiojnë sikur janë në shtetit. Ky është një tjetër lajm shumë i mirë dhe kjo është diçka që do të materializohet shumë shpejt, ne presim në javët në vijim që rektori universitetit dhe një grup të vinë këtu dhe do të jetë Universiteti Teknologjik i Stambollit, jo një universitet shqiptar i binjakzuar, ku diun, po Universiteti Teknologjik i Stambollit. Dhe po kështu, kemi dakordsuar projektin e restaurimit të mëtejshëm të beratit të Gjirokastrës. Flas për lagjet historike dhe të tjera, po mos shfokusohemi nga vaksinat.